Mirëmëngjesit të gjithëve, ju përshëndesim nga këndu i negatimit bashkë me Katerinën. Ju përshëndes dhe unë të dashur Anvisa, ju uroj një ditë bukur dhe ju ftoj këtu menjëherë për të parë se çfarë do të përsillim për juve sot. Dhe filloj me recetën e parë që kemi përzgjedhur, lazanjë që do t'i kemi me mish të grirë me patëllxhan. Dhe përveç se kësaj, çfarë do na duhet tjetër? Qep, hudhra, domate të freskët, një domate dhe mund të bëni një domate dhe të shtoni edhe pure domate. Për ta bërë pak si më ndryshe salcën, një lugë të çajit sepse e kam vendosur këtu që mos ta ngatrojmë me kripën, sheqer. Dhe nuk do të bëjmë sigurisht edhe lazanjet, sepse këto nuk i thanë që me këto do të bëhet kjo receta. Ky gatim. Por nuk do të bëj beshamel sarade, por do të përgatis një beshamel që do të bëhet me kosë, me dy lugë miell misri, djath të verdhë, do të hedhim edhe një dy kokra vezë, pak gjalp. Krip dhe një beshamel i lehtë fare. Beshamel i lehtë. Gjithë receta do të jetë lehtë faktikisht, do të jetë shumë e mirë dhe e shijshme. Për aromatizues do të kemi krip piper dhe borzilok të freskët. Dhe nuk do të mungoj akoma edhe pak majdanozë, edhe dhjozëm, nenexhik, mëndërs, që do t'i kemi dhe këto të grira holl. Filloj fillimisht për të përgatitur recetën, heq këto dy thelpinë të hudrës që ti gri pak më imët, hedhim qepën edhe vaj. Dhe kur kemi një vaj të mirë, edhe gatimi jonë nga bëhet shumë i mirë. Pra, nisim me kavërdisin e qepës dhe të hudrës, fillimisht. Po, qepën dhe hudrën. Do t'i shtoj dhe pakës kripun, urdronik, që të më zbutin shpejt të qepët. Pra, do të grim dhe këto një dy thelpinj hudhë. E gjitha kjo është përmbushje, në? Dhe qepët, po, me mishin e grirë, me domatet, dhe pastaj me këtë patëllxhanin të grirë dhe patëllxhanin në kubik. Patëllxhanin të cilat i kemi të grira në kubik të vegjel. Atëre, pasi zbutet lehtësisht e qepa, nuk është se duam që të kemi do një zbutje, të me thënë, të rëndë, nuk duam skuqje, po thjesht duam të zbusim pakës qepën, të qliruar ato vajrat eterike që përmban qepa, dhe shtojmë edhe mishin, ndërkohë që edhe tek mishin, po të njëjtën gjë duam që të na ndryshojë ngjyrë, i hedhe dhe pakës kripë këtu tek mishin, ndërkohë tani do të filloj të shtoj dhe këto erzat, kam borzilok të fatë dhe piper. Hedhim borzilokun, do t'i hedh piper. Dhe i lëm tani të duat zbuten. Duat që të zbuten, mishit të ndryshoj, ndryshoj këtë ngjyrën. Si pas dëshirës mund të shtoni ndo një verë, nëse ju gjëndet, mund të shtoni pak verë për të situash marrë një tjetër shije, por përveç se verës mund të shtoni edhe ndonjë lugë uthull, në momentin që shtojmë sheqer, një lugë uthull bën në atë neutralizimin e mirë dhe na jep edhe një shije të mirë. Kështu që unë njërën o tjetër. Ne kemi këtë uthull në mirë Teutës, edhe do të përdor pak uthull. Ta mbaj këtu dhe ta hedh pak më mbrapa. Janë disa versione, disa mënyra dhe të gatimit të lazanjeve. Mund ta duan disa me perime, duke i kavardisur, duke bërë këtë mbushjen pra me perime, disa me perime. Vetëm me mish të grirë, një kombinim që vjen sot është me mish të grirë edhe me patëllxhan. Kështu që gjejmë shije dhe varietete të ndryshme. Ndërkohë Nikit lutem nëse ke mundësi të ma hapësh pak atë purenë e domates, ditmo, kur kemi domate të sepse edhe mishi është bërë gati, ka ndryshuar ngjyrë, do të shtoj këtu. Do t'i hedh pak fillimisht uthu, një lugë të supës, jo më tepër. Do të hedh këtë sheqerin. Do të hedh edhe tani puren star, pure domate. Ndërkohë do t'i shtoj edhe pure domate. Ja këtu e kam. Vendosim kapakun. Do të hedhim tani dhe patëllxhanët që të na zbuten. Pa, këto i kemi vënë më përpara në me krip apo? Në ujë. Pa ujë. Okej, marrim të sipër me atë. Tani do t'i hedhim se kam kulluar un faktikisht më shumë dhe kam lënë pak ujë.
thjesht dua që edhe këto tani të më zbuten, dhe që të zbuten më shpejt, e dini juve mund të vendosni në një kapak që t'ulen, më thënë të zbuten sa më shpejt. E gjitha të, neve do t'i lëmë që të na zbuten sa do pak, dhe ndërkohë do kësemi tek tavat, lyem atë tavën, të ta bëjmë gati për shtrimin, bëjmë gati edhe kosi. Lazanja do t'i këmë siç janë, pa i zbutur, Katerina? Do po, po, ashtu siç janë, do të bëhet me këto lëngjet që neve do të kemi nga salca, pra nga mbushja. Pra le të lyem fillimisht me pak vaj, tavën. Edhe pak të skrip, dhe kemi gati. Tani, rikthehemi këtu, këtu kemi kos, e përzijem të kosin. Vese një lup, një pirun të këtë nikit, lutem. Këtu kemi miell misri. Faleminderit, do të shtoj këtu tani këto vezët. Do t'i hedh pak piper të zi, nëse ju ndodhet armoskati, mund t'i shtoni, i shkon. Pra, po ndërtojmë një bechamel më të lehtë, dhe ndryshe nga bechameli që jemi përgatitur me gjalpin, me miellin e grurit dhe me qumshtin, në? Sot po e ndërtojmë ndryshe. Do t'i hedh gjysmën e sasisë të djathit këtu. Edhe tjetër do t'a hedhim lartë. Niki, bën një shtres. Me një shtres, e pa, sepse kemi gati. Edhe këtë dhe salca po na bëhet gati. Mbushja po bëhet gati, ndërkohë dhe bechameli që do të shtrojmë. Ky bechameli bëhet shumë i mirë, shumë i shishëm dhe na i bën krejt ndryshe, edhe na i bën edhe më të lehtë gatimin tonë. Dakor, duke zgjedhur edhe këto lazanjet që mund t'i gjeni edhe me perime të ndryshme, por jo vetëm, edhe me makaron, domethënë. Tani marrim këtë. Është bërë gati, bushjes, është bërë gati, po, nuk e duam që ta lëmë atë, për kaq thjesht sa të na zbutin, sepse do të vendose në furrë dhe do bëhet pjekja në furrë. Tani, bëjmë shtresën po, e parë. Unë mbaj dhe ndërkohë e merë kollaj. Falim deri, Niki. Pra, mbushja që është rëndësishme që je pëshien dhe bashkë me bechamelin, është me... Tani, mbaj unë, Niki, të lutem bëdhë shtresën tjetër. Me bechamelin. Jo, jo, me... Lëzanja, sërisht. Me kuptoj. Thashtë do të hidhi bechamelin. Madje mendova se shtresa e parë do të ishte me bechamel. Ti vë për kështu më mirë? Do të thyem njërën. Vesh se nuk hodhëm këtu, edhe majdanos që e hedhim tani. Tani është koha e bechamelit, apo jo? Sepse dua t'i hedhe pak majdanos të freskët edhe në energjik, sepse i shkon shumë dhe na e freskon, dhe përveç se vlerave ushqimore që ato përmbajnë. Kam edhe pak t'ja hedh. Tani? Ta bëjmë të shtresën, apo do edhe sërish me mbushje? Jo, do jetë, po hodha dhe majdanozin. A, këtë do t'jetë në fund atëre? Ajo do jetë në fund. Bechameli është në fund. Është ndryshe ajë bechameli që e bënim. Mendova se do t'ishin, po, herë tjetër, bechamelin e zakonshëm, që e hedhim në për të, po ajo s'ka gjë, do t'jetët vesh se në fund. Shtrojmë dhe ato petët e tjera që të lëmë edhe pak për të zbutur dhe ato. Ato që kemi aty. Edhe hedhim e këtë, pasaj do të hedhim kosin. Atër për i shtroj kështë që qenë. Po thuaj se na dolën fix. Po. Shumë mirë. E kemi gati. Tani, do të hedhim edhe kosi. Mielli mitrit e mbledh dhe sigurisht që na e bën dhe shumë të shishme këtë salcën. Po. Tani e hapim. Pra edhe njerë për bechamelin përdorëm miell mitri, përdorëm kos, vez, pra kos të kulluar dhe djath.
Përposh erëzave, siç janë piperi i zi dhe armoskat, që janë gjithmonë të pranishme në çdo lloj beshameli, qoftë me kos, qoftë me qumësht. Atëherë Niki tha kos të kulluar, por mund të shtojmë edhe kos të zakonshëm. Edhe njërë dhe tjetën. Çfarë mund të na ndodhet në shtëpi, nuk është se në fund fare edhe djath tani, por i dhën një shtresë mbrojtëse. Edhe djath, përveç se djathi do t'i shtojmë edhe gjalp. Do t'i hedhim gjalp se gjalpi na i bën shumë të shijshëm. Fajmë këto një dy lukë të vogla. Këtu e kemi përfunduar këtë recetë, do të shkojmë në publicitet për të rikthyer dhe për të bërë një përmbledhje të recetës sonë të parë, të lazanjës, bëjmë një përmbledhje të përbërësve dhe sigurisht ju prezantojmë pak me recetën tjetër. Është një recetë tradicionale. Kute tradita, po. Tradicionale. Nuk kemi moderuar ndonjë gjë, shoh nga përbërësit, mesa e kuptova. Ndërko, e vendosim lazanjën në furë, në qarë temperaturë, Katerina, të vendosim? 180-200 gradë dhe do të paktën një 25 minuta faktikisht. 25 minuta. Mirë, publicitet, rikthemi shpejt. Jemi rikthyer në kuzhinën tonë me një tjetër recetë. Dhe jemi gati për të treguar një recetë tjetër të re, janë qofte të re me këto, të cilat do t'i përgatisim me miell, me vezë, tradicionale kështu është dhe me hudhra. Por, unë do t'i shtoj pak nga ana ime, me qënëse jemi pranverë tani, ca qep të njoma të grira o hol, edhe në energjik për t'i dhenë një tjetër aromë edhe shie. Pra, këto janë përbërësit për të përgatitur këto qoftet, janë këto qoftet që neve kemi bërë tani, i kemi gati, do të regojmë edhe se si do të bëjnë. Dhe do t'i bëjmë me dy lloj salcës. Një salcë që do t'a pregatisim me qumësht të ngrot edhe me gjis, që do të bëhet një përzierje edhe pasi do t'i kemi të skuqura, qoftë do t'i hedhim brënda të kjo masa e pregatitur, dhe tjetra që do të bëhet me miell të skuqur që do të bëjnë me lëng. Dhe do t'i shoqërojmë me uthu dhe lëng limoni. Do të bëjnë shumë të mira. Ato bëjnë si një lloj supe, si një gjellë. Kështu që ka një rrugë dy punë. Një rrugë dy punë. Fillimisht unë do të hedh tek mielli, do të hedh këto vezët. Pra, dy filxhan miell, tre vezë të plota, do t'i hedh pak piper, do t'i gri edhe këto hudrat. Pra miell, vezët, edhe piperin, edhe hudrat, të cilat do t'i grim. Ndërkohë që unë thash, do t'i bëj pak më ndryshe, që do të shtoj këtu tani edhe qepët e njoma, pa. Edhe dhjozën në energjik mëndërs, të cilën do t'a kem të grirë hollë. Pra, erza që ka më shumë emrë nga të gjitha. Po, në energjiku, në jasma, më e mira nga dhjozma, mente... Mendoj unë tani. Mente dhe në jasma, dhjozma janë njësoj? Jo, mente është tjetër. Është tjetër mente. Është tjetër mente. E kupta, ka një aromë ndryshe pra mente. Ka pak më ndryshe, më... Tani do ta mbyllim këtë hapësirë, është e shkurtër për ta prezantuar recetën, do të t'i pres ambisat këtu që të tregojmë tamam se si do të bëjnë këto qoftet e reme. Na prisni, do të rikthehemi sërish. Jemi gati në pjesën e dytë për të përgatitur qofte të reme, receta jonë e cila u prezentua pasi përfunduam lazanjën për gjitha zonjat cilat në kanë ndjekur, ne nisëm pak punën, po lexoj përbërësit, 2 gota mielli duen, i kemi këtu të tasi, 3 vezë, 4-5 telpinj hudhër, 1 qep të njom, krip, piper, nenexhik dhe vaj për skuqje. Ky është brumi i qofteve të cilat do të përgatiten në formën e arës, pra të vogla. Po, ashtu si që kemi dhe aty, dhe më të në... E të razojmë fillimisht pak. Për t'i përzier, mirë përbërësit, ne nisëm pak që në pjesën e para apo katërën, dhe më pas do t'i bëjmë në... Do t'i bëjmë shu si... Formën e qofteve. Në formë të një kokër areje. Tani e heqim. Ne kemi hedhur 3 kokra vezë, nëse ju ka rënë miell më tepër, mund të shtoni pak ujë ose pak qumësht. Po. Dhe kjo varet edhe nga madhësia e vezëve. Krip dhe piper, si që thamë, unë kam shtuar dhe qep të njoma. Dhe kohë. Dhe premtuam që do t'ishte një salcë, një salcë që do të bëhet me qumësht, mund të vendosim qumëshin një këtë të nëngrohet. Këtu kemi pak tjetër, dhe kjo? Po, hidhe këtu.
Mosbina. Pra do ta ngrojmë një gotë qumësht, po. Pra, për servirjen e parë, kemi dy servirje të qofteve të reme. Servirja e parë, gjizë, një filxhan çaj, një filxhan çaj qumësht, 2-3 lugjele, vaj ulliri. No? Vetëm për servirjen e parë. Dërsa për servirjen e dytë, 2 lugjele miell, 2-3 lugjele vaj ulliri, 1-2 qep të njoma, nene xhik, 1 litër lëng mishi ose lëng perimesh. Kjo është servirja e parë dhe servirja e dytë. Fillimisht ngrojmë qumështin, e kemi këtu. Ta vendosim edhe figanin. Lëngun e perimeve e kemi këtu. Është lungë që e kemi gati atë, tani të bëjmë që t'i punojmë këto qoftet. Të punohet brumi. Po e vendosë figanin. Nuk ka nevoj që të jetë edhe shumë i punuar dhe në këtë mënyrë. Dhe, tani, të t'i skuqim. I bëjmë në këtë mënyrë. Kjo është pra forma, ndërko, qumështi është ngrohur, besë, Katerina. Qumështi është ngrohur, Niki, këtu kam. Do të jetë në krotë sa pa marrë valë. Ndërkohë të lutem, vendose dhe atë tiganin e vajt që të na bëhet gati. Me që i zura duat unë i kam shukani, po i bëjmë shpetë. E tiganin do t'i skuqim qoftet, sa një tek qumshti do të hedhim? Do të ta heqim nga ndej dhe do të përdorim tek kytasi këtu që kam këtë rafse. Me gjizën, apo jo? Po, do të hedhë gjizën për para, pasaj qumshin duke e përzirë. Qartë. Ja. Ja ku kemi, fëllëgjan qaj. Dhe të asilë dhe aty afer që të duket. I shkëpusim disa. Pra, këtu kemi gjizë. Të mbarun këtë fërë. Dhe të shtojmë gradualisht edhe qumështin. Po, përzi gjizë njëherë për para, që mos të pritet. Edhe në njërë graduali, e shtonë, duke përzi të bëjtë si një salcë kremoze. Po. Edhe pak edhe... Këtu do të zhytojnë qoftet? Po. Okej. Sa të jenë të ngrota. Tek vaj, duhet të shtojmë dhe pak zvaj tjetër, Nikit lutem. Shtoj dhe pak qumësht. Se ka të nevojshme atë qumëshin. Dhe, besoj se është gati. Po. Mi përgatitur këtë salcën me qumësht edhe gjizë. Do shtojmë dhe pak vaj për fuqin. Tek vaj, shto nga i vaj... Për skuqe. I nistrit, për skuqe. Besoj se është ngrohur, është gati për t'i zhytur ato qoftet aty dhe... Ja t'a provojmë një. Në regull, do edhe pak, po me gjitha të... Më pas përgatisim të servirjen e dytë. Servirjen e dytë, ja sa të mbush tiganin unë me qoftet, do të vendos tani këtu një tenxhere tjetër, ku do të hedhë pak gjarë, pak vaj ulliri, ose mund të bëni edhe vetëm me vaj ulliri nëse nuk doni. Kjo varet si pas dëshirës. Të hedhim edhe një. Të nxjerrim këto të para. Pra duhet të zhyten mirë, në të të dhe marim një një të tikullojmë? Apo të zhytim direkt të salca? Nuk ka nevoj se të ngrota si qenë. Të ngrota si qenë. Të salca si qenë ashtu të ngrota. Tani, ndërkoj që ato përbëjnë gati, unë thashë që do të bëjnë këtë salcën e dytë, që do të hedhë një lugë gjalpë. Po, mjelin. Mjelin edhe vajnë, po hedhim vajnë dhe gjalpin për para që të nga shkri. Dersa të shkri gjalpit, i rikujtoj dhe njëra mvisat për këtë pazarin që ja lehtëson gjithmon kompania Teuta. Gjithmon duke mbajtur mëndjen të ofertat, qëfar siel kjo kompani, nëse hymë në faqen në dyqanin online e-shop.teutadurës.com, aty do të gjeni mbi 150 produkte konsumi, të cilat do t'i
falenderoni për cilësinë që ato kanë. Do ta bëni këtë pazar direkt nga shtëpia juaj duke klikuar në adresën që ju thash dhe duke përfituar dhe prej ofertave që kjo kompani vazhdimisht do japë nxjerr. Në këtë mënyrë ju dhe kurseni para me një produkt cilësor, gatuhen dhe receta cilësore. Çfarë të dëshironi? Nga markat më të mira, importohen markat më cilësore, gjithmonë për një jetesë të shëndetshme. Edhe njëherë falenderojmë kompaninë Teuta për këtë mundësi që na jep zonjave dhe të gjithë atyre që duan të bëjnë këtë pazar në mënyrën më komode të mundshme, duke qëndruar në shtëpi dhe sipas shportës që ju porosisni, ajo ju vjen me transportin falas direkt në adresën që ju do të referoni. Atëherë Nikë, ndërkohë ne vendosëm, vendosëm fillimisht gjalpin, vajin, sa u tret gjalpi dhe mori një temperaturë, vaj, shtuam këtë miellin, dy lugë miell në duke e situr miellin, e përzijem. Ndërkohë këtu kemi edhe këtë lëngun, të cilin duhet ta kemi të nxehtë. Do t'i shtoj pak uthull për të aromatizuar, sikur themi që e shojmë me verë. Po, edhe kjo uthulla pomti është shumë e mirë, uthull molle. Tani krip neve kemi edhe tek lëngu. E lëngu i punës e lëngu i perimeve, varet si e duam shien. Edhe bëjmë një salcë të bardhë. Kjo salca bëhet shumë e mirë dhe na i bën shumë të shijshme këto qoftet. Disa nga ato qoftet do t'i zhytim te kjo salca e bardhë apo jo? Dhe pjesën tjetër do t'i hedhim aty. Do të hedh nga këto që kam këtu. Do t'i hedh këtu. Pra do të bëhet më tepër si supë apo jo? Supë, supë. Supë me qoftet të reme. Të reme, po, tamam. Tani hedhim dhe ato të tjerat këtu. Ato që do na dalin tani do t'i hedhim tek ajo, tek salca e bardh. Dhe në këtë mënyrë unë do sjell dhe lazanjën. Po mund të sjellësh Niki, sa të bëj dhe unë këto gati. Kjo tani duhet të zihej. Të marri të paktën të qëndroj për një 10 minuta në një temperaturë mesatare dhe pastaj do ta kemi gati për ta serviruar me majdanoz dhe me lëng limoni. Një dras ndoshta për ta vendosur këtu në mes. Kjo është lazanja sa e mirë që është bërë. Është pjekur mirë, ka marrë kohën e duhur për t'u pjekur në fakt. E kemi mbushur me mish të grirë me patulxhan. T'i heqim këto se s'na duhen më. Dhe sjellim pranë lazanjës edhe supën të parë ndoshta. Këtë pjatën, këtë tasin me qënë se është me madhe. Për supën. Pra, qoftet e përgatitëm, ishin shumë kollaj në fakt në mënyrën e përgatitje, si që shini ato asë nuk hapen, asë nuk deformohen kur i vendosim në vaj. Me dy gota mjall, tre vez, kokove, të cilat luajnë një rol shumë të rëndësishëm, absolutisht të këto qofte. 4-5 të krim hudhër, një qep të njom, krip, piper, në gjik dhe vajnë për skuqje. Ato janë sa për të ngrohur, apo jo? Po, ti ngrohim dhe do t'i hedhim këtu të tasipa. Gjitëse, hajtë po i vëmë këtu një kima mirë që ta servirin. Dhe dalë nga dalë tani po i vendosim në servirin tonë, në tryezën, duke qënë se jemi drejt fundit. Servirim recetat të cilat ishin dy sot, me mënyrat të ndryshme përgatitjes të servirjes pra të qofteve të reme. E para është me qumësht dhe me gjizë. E marim afër. Afër, ti vëmë një gjethës në lëngjik, vendose atë pjatën tjetër nik. U përfundua. Servirim edhe tjetërën dhe i përshëndesim të receta pa dyshim që do t'i gjeni edhe në YouTube. Do t'i gjeni edhe në rjetet sociale, në News24 Albania, gjithmonë edhe në Facebook, edhe në Instagram. Kjo supa me përgatitjen dhe sigurisht në rubrikën gatimi në balkanweb.com. Gjithmonë recetat tona janë aty të përqendruara. Po ja t'ju shpjegojmë ku i gjeni se na pyesin vazhdimisht Katerina. Se ku gjenden recetat tona, ndaj dhe ne kemi për detyrë t'u themi zonjave se ku mund t'i rishohin këto receta. Vërtet i ndjekin live, po disa prej tyre ndoshta nuk arrin që ti ndjekin live dhe duan ti ja mund ta vendosin. Rishohin në rrjetet sociale. Gjithmonë punohet në mënyrën
më të mirë me fotot, me videot, me shkrimin e recetave, dhe kjo është e rëndësishme, sepse ato mbeten aty, dhe ne i rikthemi sa herë dëshirojmë. Ja ku janë të dyja si supa. Të dyja si supa, të reme në servirje të ndryshme. Janë shumë të mira dhe të shishme, me pak përbërës, por me shumë shije. Faktikisht ajo që themi gjithmonë që gatimet tradicionale janë me pak përbërës, por me shumë të shishme. Me pak përbërës dhe me shumë shije. Supa njërë, po të dyja se cila ka të shijen e vetë. Njëra më e freskë, tjetëra pak si më e ngrohtë. E mund të zgjidhni këtë dëshironi. Me çfarë ta shoqërojmë këtë supë, ndoshta me një nga pijet tona këtu, po do të zgjidha një birë horça. Me birën Niki do të përqeja shumë këto lazanjet, sepse do t'i shkonte shumë mirë, i qëndronte shumë mirë. Ndërsa për të supën, do të konsumoja supën dhe në fund fare mund shijoja në një nga këto pijet freskuse për të freskuar në fund, pasi do të përfundoja gatimin tim. Me shije qeshije, me shije limoni, me shije portokalli dhe me shije në kolës, ndërko mund t'i porosisni jo vetëm tek dyqani juaj, mund t'i blini, por mund t'i porosisni dhe online, duke i referuar këse hapsire dhe numrit të telefonit që keni në ekran, 6860-94-104, dhe mbi të gjitha do të përfitoni dhe kanaqe apo shishe falas që programohen në bas të porosive tuaj. Po ashtu dhe ujin fap, sepse ujin fap ju vjen në shtëpi, si pas paketës së parë, nëse porosis një 5 koli, do t'ju vinë dhe 12 cop falas, dhe konsumimi i sasjet të konsiderueshme ujë është shumë i mirë tani në këtë sezon, sepse na bën mirë për hidratimin e organizmit. Faktikisht kemi nevojë 2 litra e gjysëm të paktën, është mirë, por sikur edhe diçka më tepër nuk është keq. Uji është shumë i mirë. Sa konsumon në ditë? 2 e gjysëm patjetër njëherë. Katerina gjithmonë u fam me vete. Më pëlqen shumë ta pi ujin. Mund ta marrim përmes ujit, mund ta marrim përmes pijeve të tjera, përmes çajit, mjafton të jemi të hidratuar. Të kemi nevojë sepse uji na hidraton dhe na jep një shkëlqim në fytyrën tonë. Po. Ndërkohë, i përshëndesim. Kam marrë edhe këtë pijen freskuese. Bëft mirë. Besoj se më takon tani në fund për të. Po të takon, të takon patjetër që të takon pas një seance të gjatë gatimi, sigurisht një pije freskuese, aq më tepër edhe që është dhe vap mbi të gjitha. Bëft mirë Katerina. Faleminderit Niki, mirupafshim. A keni pyetur ndonjëherë se çfarë kemi të përbashkët? Natyrisht që po. Është vazhdimësia. Forca apo inteligjenca? Përshtatja me natyrën apo ekuilibri brendshëm? 70% e trupit ton përbëhet nga uji. Forca dhe inteligjenca fal kriprave minerale. Ekzistenca është uji. Por bëni kujdes, jo çdo uji i ka këto veti. Uji fab, natyrisht po.